Mbi 4000 prindër nëse kanë detyrim ligjor nuk paguan pensionin ushqimor për fëmijën e tyre pas divorcit gjatë vitit 2022. Ky konstatim i kontrollit të lartë të shtetit u bë në nënt zyra rajonale të përmbarimit, nga 22 që ushtrojnë veprimtarinë në Shqipëri. Në inspektimin që është bërë drejtorive rajonale në Tiranë, Shkodër, Vlorë, Fier, Berat, Lezhë, Lushnjë, Korçë dhe Pogradec, KLSH thotë se dy janë arsyet kryesore për mos pagimin e pensionit ushqimor, pamundësia financiare dhe emigrimi i shumë debitorëve. Një tjetër problemi hasur në praktikën përmbarimore rezulton edhe emigrimi shumë debitorve, të cilët duke qenë largë nuk paguajnë deturimin ushimor dhe nuk u rezulton pasuri e sekuestrueshme. Për jedhoj këto tituj ekzekutiv beten të pas batuara. Në lidhje me kontrolin e shërbimit për mbarimor shtetëror, këllë që thot se a i cërnohet edhe nga numri lartit dosjeve në ekzekutim, të cilat shpesher akumulojnë nga vitin e vit. Gjatë vitit 2022 për mbarimi i shtetëror ka pasur një total për 57.035 që duke përfshirë pensionet ushqimore dhe takimet me fëmijët të cilat janë në ekzekutim të vazhdueshëm. Gjatë këti viti, 15.434 që është ka në qenë në tekalim të afateve procedurale. Raporti kanë zjerë në pa dhe probleme të infrastrukturës dhe munges të mjeteve të nevojshme në zyrat rajonale për marimore, e sidomos në arkiv. si pas këllë shës në rethe si Vlora, Shkodra dhe Koqa, kishin për shtatur zyra si ambient arkive. Ndërkonë në disa rastet të tjera situata pareqitej më problematike, për shëmën në zyrat rajonale Lushnjë dhe Berat, dosit e arkivës mbaheshin në shkallat e ndërtesës e gjykatës apo në tualet.